Policia e Ferizajt ka realizuar planin operativ transporti publik dhe i mallrave. Ky plan u realizua në zona të ndryshme të qytetit me qëllim parandalimin e aksidenteve dhe parregullsive të tjera që janë në kundërshtim me ligjin. Njësia e trafikut rajonal Ferizaj, përveç punëve rutinore që janë të përditshme, këto ditë jemi duke e implementuar planin operativ transporti publik dhe i mallrave. Edhe janë duke kryer polesën teren këto aktivitete, konkretisht me këto mjetet të transportit. Qëllimi këti plani është në që të ndikujmë në parandalimin e aksidenteve që mund të shkaktuar nga kundërvojtjet e këtyre mjeteve që mund të kryen komunikacion, edhe si shdijet që këto mjete janë pak më të ndihshme për dallim me veturat, për shkak se kemi të bëjë edhe me transportin publik ku janë autobusët, cilët, si që dim, bëjnë transportin e një numërit madhë të udhëtarëve. Personi që ja kena shqiptuar gjobën, e kemi ndalë autobusin që qakullon Prishtinë, Ferizaj, ku këj autobus nuk e ka kryer 6 mijëorëshin e kontrolës teknike. Edhe për këtë arsye kemi bërë gjobën e firmës të Larsekos që kemi shënuar këtu. Varsisht prej kundërvajtjeve, është edhe çmimi i gjobës që nis me 100 euro e shkon deri në 3000 euro. Po varsisht nga kundërvajtja që e ka kryer, mirë po zakonisht të këtu kundërvajtje, apo të kë operacion cilinimi të e kryen, shumica kundërvajtjeve bien në domenin të shoferit, gjithashtu edhe të personit juridik, apo firmës se cila është i regjistruar me mjeti, qoftë kamioni apo autobusi i cili bën transportin publik, dhe këtu nuk janë kundërvojtje të leta, gjitha janë kundërvojtje, mund të themi, mbi 100 euro, e deri në 3000 euro. Prej kur ka nisë të zbatuari ky plan, janë shqiptuar 20 gjoba.